Mirë, ja ku jemi rikthyer në tavolinën tonë, sepse na është bashkuar një mikeshe jona, blogere, opinioniste, Antoneta Koçi, përshëndetje, mirë se na erdhe. Përshëndetje, mirë se jemi këtu. Ne jemi këtu në një Antonetën prej Anajdit. Ndërkohë që ju e njihni të gjithë nga përputhen ose nga të gjitha daljet e saj si opinioniste. Sigurisht është kënaqësi të kemi këtu, sepse sot do të flasim për urrëtitjen, një fenomen i ndërlikuar dhe i shumë anshëm i cili në fakt mund të rrjedhë nga një sër faktorësh individual, shoqëror, politik apo çfarëdo lloj edhe kulturor në këtë rast, sigurisht. Ka patur gjithnjë, por bashkë me lindjen dhe zhvillimin e rrjeteve sociale, kemi diskutuar edhe herë të tjera këtu në tavolinën tonë, është shtuar aq shumë saqë duket sikur është e pamundur të vësh filtra të gjithë komenteve të njerëzve, mlefit të madh që krijohet nga situata të caktuara dhe ndoshta faktit që nuk arrim ta menaxhojmë dot nga ndonjëherë përjetojmë edhe momente shumë të vështira personale, po menjëherë për fat të keq ekspozohesh edhe tek individet e tjerë dhe bëhesh i urryer edhe për ta. Kështu, me sa duket vjen kjo nga besimet paragjykuese që ja lehtëson anonimati dhe guximi i fituar për të qenit i panjohur në rrjetet sociale, sepse gjithmonë mund të përdori një account falso, për një llogari falso, dhe sigurisht përdorimi i gjuhës së urrëties është një mënyrë për të tërhequr vëmendjen ose për të shprehur zhgënjimin nga gjërat që ata kanë. Duke qenë se është e rëndësishme të theksohet dhe kuptohet se bërja e komenteve me urrëtitje nuk është vetëm e dëmshme për individët që janë në shënjestër, por gjithashtu minon edhe integritetin e komuniteteve në internet dhe mund të kontribuoj në një mjedis helmatisës. Dhe besoj që të gjithë këtu në këtë tavolin sot e kemi ndjerë, e kemi parë, e kemi komentuar dhe e shohim dhe çdo ditë, se po flisim pak më parë për Big Brother dhe jo më larg se sot unë bëra një koment në fakt që ka të bëj me pamjen shumë të bukur të aktores Olta Gixhari, që unë me thënë të drejtën më pëlqen erëzakonisht shumë dhe ndërkohë më vërshuan në që jo po ti, pse, se ajo është negative. Kush ani më shumë, femra apo meshkuj? Femra. Jo, mua më rastisën meshkuj. Mua më ka ndodhur me vajza apo gratë, të cilat pasi kam postuar Oltën, më janë vërsul lumë ca komente të frikshme. Do me thënë, unë e pëlqej Oltën, qoftë edhe për lojën e saj dhe po postojnë profilin tim. Do me thënë, kush ta e hitit të drejtë? Nuk po merresh me fare me Oltën dhe me lojën. Thjesht po. Jo, edhe nëse një femër të bukur. Po them, edhe nëse merresh me lojën. Një femër e bukur, pra kur ti do të çosh ti paret e një femre e cila nuk ka bërë preke në fytyrën e saj, nuk ka bërë gjëra. Mua Olta Gixhari më është dukur gjithmonë një nga vajzat më të bukura dhe më interesante për portretin e saj në Shqipëri, përveç se si aktor. Preke, preke në përgjithësi të gjitha vajzat ekranit kanë bërë, përfshirë këtu edhe Oltën, po kam përshtypjen që hyn tek personazhet që ka më pak edhe kanë mënyrë shumë moderuar dhe i ka qëndruar natyralitetit. Po, patjetër. Dhe po mos merremi ne eksaktësisht me këtë. Flasim pikërisht me mlefin në rrjet. Mlefin në rrjet dhe ka një gjë, kanë vënë re kur njerëzit s'të pëlqejnë për diçka, kanë tendencën mos të pëlqejnë për asgjë. Domethënë ose për gjithçka, pra të kenë një mospëlqim dhe kushdo që shpreh një simpati ose një kompliment për dikë që në një moment të caktuar është në qendër vëmendjes për diçka negative, ka një lloj urrëtie kolektive. Unë e kam ndier dhe tek Instagrami im, në përgjithësi unë hy tek njerëzit që nuk kam një gjuhë të fortë komunikimi, qoftë në komente, qoftë në statuset ose në postimet e mia, jam gjithmonë e moderuar dhe sado e moderuar jam treguar. Ti ke bërë deklaratat tua dhe të forta se arsye pse ti e bër pjesë të debateve kanë qenë të tepër të drejtë. Të forta po pa kaluar në ofendime. Jo, jo, të lutem. Si të gjithë të japësh mendimin tënd dhe të jesh ti ke bër deklaratat kontra. Po, nuk kam ofenduar asnjëherë. Unë nuk kam ofenduar asnjëherë. Kjo do të thonë deklaratat që ti bën i frymërisht. Shiko, unë për shembull e bën me qëllim ti provokosh? Po. Jo. Shiko, unë mund të bëj me qëllim për të provokuar, për të hapur debat, por asnjëherë duke cënuar një rëmpal. Pra për shembull, unë shiko, në fillim e ke rënë se ti ke rënë meshkujve drejt për drejt. Unë i bi fenomenit shoqëror kur femrat janë të cënuara dhe meshkujt të lartësuar. Kështu që kësaj normalisht unë do t'i bie. Por ama nuk them asnjëherë për shembull meshkujt janë të trash. Më fal, ose vajzat janë, më nuk përdor asnjëherë terma të tilla. Kupton, ofenduese, siç bëjnë për shembull komentues ose siç bëjnë qoftë në rrjetet sociale, qoftë edhe në panele. Ka dhe në panele njerëz që ofendojnë në mënyrë shumë të rëndë. Dhe për shembull ju përmendët emisionin që ka tërhequr vëmendjen e të gjithëve. Aty në shtëpi për shembull Luizën, qoftë është bërë një nga personazhet më të dashur të publikut, është sepse publiku ka dashur ta mbrojë në një farë mënyrë kur ai sikur u sulmua nga banorët dhe deri diku nga
produksionit. Dhe pra ne pëlqejmë ndoshta viktimën. Po shiko çfarë ndodh, ne pëlqejmë viktimën dhe mbështesim, por ne kthejmë në viktim një pal tjetër. Pra ne nuk dim thjesht ta mbështesim atë në mënyrë të shëndetshme. Ne dim ta mbështesim atë duke u rryer në mënyrë ndoshta edhe më të egër, dikë tjetër. Pra ne themi, shife ai Amos i ka bërë deklaratën të digjej në pishin, ndërkohë ne i vrasim, i shajm, i presim të gjithë Amosin e të gjithë ato ishin të tepruar, ato gjitha komentet. Jo, ajo shumë e tepruar, edhe unë personalisht kam... Nuk i takon asnjë njeriu, në asnjë lloj rrethane, mendoj unë, loj apo pa loj, në asnjë lloj rrethane të thuash, do shvesh dikë do ta çojë. Pikërisht. Do t'i vë benzin, dhe sikur të kishte benzin, nuk thjesht në kontekst nuk as situata për të insinuar ka shi një femre, gjoja pa e kuptuar as vet. Nuk, po, po, e njëjta gjë është edhe për, ajo që duhet të them, vlen edhe për rëndësinë dhe rëndesën e të thënurit dokumente. Pra, që si thua një vajze, më falë, fjallën që përdori Amos për Kjarën, është po aqë e keqë edhe ti kur e komenton atë si fjallë. Ndërkohë ne e bëjmë zakonisht. Po. Unë kam pasur fatin që të kem në dorë një nga Instagramet e personazheve që është brenda shtëpisë. Domethënë nga një riu që e mirëmban. Dhe vëja re që të betohen, do në mund të edhe t'ja u faktoj të, t'ja u faktoj të këti që është tani, që takova këtë personi që mi mbandë Instagramin për hatër punës që kemi, sepse po ndërtonim një kontratë punë. Dhe shumica e njerëzve që shanin, do më thënë e gjinis, ishin femra, po komente të lahtarshme. Të frikshme, që meshkujt nuk i gjenë do të, sepse meshkujt kam 2, 3, 5, ja, epiteta apo sinonime që kur duam çaj një femër kanë ato të vetat. Siç kanë ato të hëngsha këtë apo të hëngsha ato kur kalojnë rrugëve, kanë një tjetër program për kur duan të ofendojnë. Kurse femra, domethënë një lloj imagjinate në urrëtie. Kam lexuar mallkime, siç ndoshta e kanë edhe u duket sikur kanë përshtypjen që kjo gjëja në rrjet pa dashur tashu vjen më shumë nga juve. Sepse meshkujt, kur shikoj një femër që shanë në rjetë, marrë një zemër dhe shanë më shumë të. Nuk është që krahasimi, nuk ka pse të bëhet ndarje mes meshkujve dhe... Tonela, në këtë rast, si që të bëjmë tani, në dhullim që themi që jo ishin më shumë... Jo, themi që shëria. Që aji e ka të faktuar. Tonela, është e faktuar, do të hapë sa kam tu profilin të shumë? Kultura në të shpresë, ajo ka profilin e saj, se dhe ato e komentojnë vajza. Po, kam meshkuj dhe vajza që komentojnë dhe ka një gjë meshkujt, kanë gjuhën shumë të rënd, e kanë më të shkurtër, e kanë vulgare, direkt, të shajnë, ndoshta të kërcënojnë. Ndërsa vajzat kapen më në detaj dhe normalisht edhe ato herpasere, se dhe ato kanë filluar, elshojnë edhe ato dorë. Pra ndaj, pra të them, si ka mundësi që se nuk... Shiko, nuk është që si ka mundësi. Nga mendonë se janë. Sepse, shoqëria për momenti ka shumë problematika, dhe neve duke u shpërqëndruar me të tjerët, me qoftë me emisionet, qoftë edhe me persona që ne i njohim konkretisht dhe i kemi bezdi konkretisht, duke u marrë me ata, duke shprehur urrëtjen tek ata, mendojmë që shpërqëndrohemi dhe harrojmë hallet tona. Kështu është e njëjta gjë, për shkakun kur ti ke një problem shumë madh për zgjidhur në punë, dhe të del një emision dhe ti fillon fokusohesh te emisioni të duket sikur ti po hallakatesh dhe po e haron atë hallin që ke lë për më vonë. Kështu që kjo është kam përshtypjen që edhe ne që jemi në këtë tavolinë kemi patur momente që nuk kemi pëlqyer një situatë, një personazh, një fenomen caktuar, por un kurrë në jetën time nuk di të ke marr telefonin dhe të kem nisur dhe të mallkoj dhe të shaj dhe të përmend atë që ka profilin. Kam përshtypjen apo familja. Kam përshtypjen që është më shumë mënyra për të dukur apo për të shfaqur. Unë mendoj që kanë mangësi jetën e tyre. Për të bërë protagonist. Ana është shumica për tyre bëjnë me adresa fake. Edipse Fjodora? Ta urrejnë protagonizmin tënd. Jo, se nuk e bëjnë adresa fake janë 10% që Antonella, 90% që e bëjnë haptas nga adresat e veta dhe në mënyrë drejt për drejt. Po, dhe pastaj kur ti publikon, po ju jep atyre vëmendje. Ajo që unë mendoj Fjodora është shumica e është krijuar një gjuhë e cila për fat keq ka dalë edhe pak nga programi ku ka qenë Antoneta. Antoneta në fjale përfshirë, të thoja. Ndoshta jo në edicionin që ishte Antoneta. Jo në edicion, po u krijua një lloj forme, sepse televizioni ç'a bëri. Bëri ca llogari, ca klikime më shumë në YouTube, se edhin ca lek më shumë për televizionin. Dhe këto numra që ishin më shumë ç'a donin, ç'a shet, ne e dim se ç'a shet. Në Shqipëri ku don gjithë botën.
u bë gjithaj Sanremo dhe ajo që e nxori në gjithë ishte Puthja e famshme. Puthja ishte ajo që i shpartalloi rrjetet sociale, le themi. Nga krau tjetër ky program i çfarë bëri? Bëri një prej 2 vitesh, 3 vitesh, bëri një ushtroi një gjuhë shumë të dhunshme televizive në masë. Sepse ishte edhe një nga më të ndjekurit. Dhe kjo gjëja pasqyron dhe shumë në rrjet. Domethënë, sepse ka trendet nuk krijohen Fjodora që vjen një UFO nga Marsi. Jo, kanë qenë mallkime, kanë qenë mallkime në rrjet, edhe para përpunë. Ka pasur shere, mbaj mend një shere mes vajzave që ishin duke ngrën bukë dhe i kanë hedhur pjatën tasa që kanë pasur në teatrat, pra atë nuk ishte rrjetet sociale. Jo, jo, ka pasur televizion pra tani, nuk ka pasur rrjetet sociale, po flasim, po flasim për televizion. Unë nuk mendoj që në rrjetet sociale. Ky mlefi ka ardhur nga Bakuta, ka qenë edhe më parë. Po të më lini ju të dyja ta mbaroj deri në fund mendimit, do të kuptoni diçka më shumë. Më përpara njerëzit nëse shanin, si shanin si çan një futbollist kur nuk bën gol. Shanin nga basa ekran. Më kupton? Dhe ishte një trend i cili ngelte brenda banesës vet. Tani ka një arenë. Dhe kjo arena tani flasim atë që është e vërtetë. Kjo arena mori një hollë shumë të poshtë. Unë kam qenë akomodojmë në tavolinë dhe na bëhet pjesë, mirë se erdhe Meri. Unë kam qenë vetë pjesë një nga programeve i ftuar në televizionin Top Channel. Dhe ishin në një panel me influencers, nëse të kujtohet, dhe kisha një dy shurmuese këtu që gjatë gjithë kohës, domethënë, bën një kakofoni ulëritje dhe sharjesh. Sa erdhi një moment që thashë stop një herë këtu, ku po shkojmë? Domethënë për çfarë po e bënin këto për klikime, ishin live. Dhe kjo gjë tani çfarë bëri? U pasqyrua në rrjet sepse televizioni Fjodora është një vazhdon tjetër sot kësaj dite, një model i mirë edukimi. Që do të thotë, nëse ne këtu tani kapemi gjithë për flokësh për njëri tjetrin, mos u habit që mbas një jave të ndodhi rëndom në TikTok apo në kanale tjera ku gjithsekush po ka të imitojnë. Kështu që këtë faturë kjo na erdhi nga klikimi. Gjua e dhunës në rrjet për mendimin tim. Nëse erdhi nga një gjë që është ka qenë shikimet. Sa është parë një emision. Dhe gjuhën e urrejtjes, më falë se të ndërpreva, e ke pasur te emisione për shembull te se nuk dua të them, po për shembull ke pasur Shihemi në Gjyq, një rubrikë që her pas here ka shere të llaktarshme. Ka emisione Big Brotheri, opinioni ka pasur një nga skenat më virale, ajo që ka qenë një skenë me shenja, jo shenja dhune, po ka pasur ngritje zëri, ulërima, kërcim. Kështu që ka emisione plot. Dakor, sigurisht që ka emisione plot, po flasim për gjuhën e zhargonin pak. Kur krijuar trendi, kur mori vrumë. Tani ti për shembull ke qenë pjesë e këtij formati dhe sigurisht kishe rrjetet sociale para ti. E ke ndjer presionin për para se të bëhesh e pjesë, si që ndjeve pasi ishe pjesë? Shiko, normalisht, sa më shumë ti esh... Audiencë, të diskutohet, po dhe ti krijon dhe ke zonë publik, pra. Unë, për parë se ti isha në përputhen, dhe kubrika e dhjën, gurisht, nuk kam qenë një emision që moderoja. Po flasim për atë pra emision, prandaj, nëse. Për parë se ti isha, aty isha në një emision tjetër që moderoja, dhe... Nuk ishte të njëjtin presion, kam përshtypjen. Dhe nga që nuk kisha as të njëjtin vizibilitet, pra të njëjtin audiencë, ka qenë audiencë normalisht më e vogël. Dhe isha në një pozicion që isha më normalisht moderatoret nuk para kanë këtë, po, sepse janë serioze dhe por aty pastaj e vura re, qoftë edhe për zgjedhjet mia, un pa bërë asnjë gjë të keqe, thjesht sepse zgjedhjet e mia ndoshta nuk i pëlqenin një pjesë të audiencës, kisha një lloj urrejtje kolektive. Për shembull, un rastin konkret, kur kam ikur, un nuk zgjodha asnjë prej djemve dhe pikërisht për këtë fakt një pjesë audiencës e mendoi të arsyeshme të më ofendonte. Të shkarkon të gjithë mlefjen aty. Pikërisht të bënte edhe fushata që se më ndërpret pak. Unë mendoj që është edhe pak problem psikologjik. Pra, ndoshta njerëzit problemet e tyre që kanë në jetën e tyre të përditshme mund t'i nxjerrin në këtë formë, por lidhet edhe me faktin që asociojnë aq shumë jetën e tyre personale apo të miqve që i rrethojnë me një program televiziv, sa nuk kuptojnë dot limitin. Është çështje kulturore, aq shumë probleme të thella kulturore. Dhe nuk e kuptojnë. Njeriu duhet të ndajë ku fillon dhe ku mbaron fiksioni dhe ku duhet të jetë jeta e tij dhe cënon lirinë e tjetër. Ti ke patur mesazhe urëse? Po kam patur. Fedora jetë pas një programi televiziv ku thjesht bëra një asociacion në lidhje me një situatë muzikore, duke thënë një rast për një për një artist serb dhe kam patur urrejtje të pafundme në rrjet sepse unë përmenda një artist muzikant me emër dhe nuk thash asçi m'pëlqen, po thjesht e përmenda. Dhe kam marr pafundësisht mesazhe
kërcënuese deri vonë në inbox. Pikërisht pa Fedora, domethënë secili nga ne ka atë pjesën e vet të errët që nuk i pëlqen diçka apo diçka tjetër, por që e mban të fshehur aty. Në momentin që atë vjen dikush dhe e gric me thonj, aq më tepër nga ekrani, ajo bëhet shumë virale në rrjete dhe pastaj e merr. Po ja pranoj një pyetje se nuk doja dalim dot deri në fund, se kemi merrin që të na japë horoskopin e javës. Tani kam një pyetje anajt për ty që ta mbyllim pak këtë, sepse ti merr drejt për drejt me rrjetet sociale. Sigurisht u bën një politikë e madhe Facebooku, Twitteri, Instagrami, vendosën politika filtruese etj etj. Kan funksionuar apo nuk kanë funksionuar për gjunë e dhunës? Apo njerëzit nuk din si të përdorin? Në rastin ton nuk funksionuar, sepse nuk përkthejnë gjuhën algoritmi. Nuk e pëlqen në askush. Në rast se gjuha do ishte në anglisht, po në hyrën e ChatGPT, është një version i ri inteligjencë artificiale që është zhvilluar në ekstremin dhe njerë që ka parë historia njerëzimit, edhe është lançuar në 2023-in, janë ato revolucione që thot meri në paraqitimet e veta që her pas her do të trondisin realitetin e ton social. ChatGPT-ja është një lloj sistemi i cili është ka filluar të përkthejnë në mënyrë të frikshme gjithë gjuhët e botës në kohë shumë të shpejtë, kështu që do funksionojnë shumë mirë algoritmet tani dhe mbrapa. Në ulak një përshesh një matë. Okay, do doja vetëm të thoja vetëm diçka të fundit që të drejtuar publikut që përveç se gjuha e urrejtjes nuk i bën mirë askujt dhe kushdo e kupton rëndësinë kur e përjeton tek vetja, atëherë e kupton se sa e rëndë është ajo gjë. Po ka diçka tjetër, duke pasur këtë gjuhë urrejtje kundrejt një personi që shpreh opinionin e tij, sillim një lloj hipokrizie tek personazhet që janë më të njohur dhe publik, le të themi, sepse kanë tendencën që të thonë atë që pëlqehet. Për shembull, ju e merrni shpesh si shembull Big Brotherin, kam plasur një dashamirësi për personazhin më të pëlqyer, vetëm sepse duke pëlqyer atë, duke shprehur opinione pozitive për atë, edhe ti pëlqesh. Dhe në qoftë se ti ke opinion negativ për atë person, ti urrehesh edhe mundësisht edhe të heqin followin e këto. Kështu që është më mirë të jemi... I ka mirë me sopat, se dhe me sopat nuk i hyhet. Vetëm e vetëm për audiencës dhe kjo e kundërta, se shoh për shembull Shqipen që poston këto kohë me spat, vetëm në të kundër. Kështu që duhet me pas me qenë pak të kujdesshëm edhe ne vetë për mënyrën se si i qasemi situatë. Ajo që sa po tha, ishte që ne influencojemi të gjithë. Po, pa tjetër. Në një formë apo në një formë tjetër. Që po. Kështu që duhet jemi shumë të kujdesshëm sepse thash edukimi, përveç se nga familja, shkolla, shoqëria apo më tepër, në rastin më të madh shembull tek qi, marrin flam nëse dalin nga ekran. Qisë se janë provizor, do vi një moment që ne do shkojmë familje. Meri, është provizor dhe është karki momenti. Për të ne bërë javën të bukur. Të turmës është një zonë komode, pra ndjekim pjesën e grupimit për të ndjerë komod, se nuk ja kemi të rezin luftrave. Ashtu sikur se dhe pjesa tjetër që do të hapi luftër, sepse do që të tregoj që i ekzistoj. Pra janë instikte, por që njeri ju ka tendencë për të ndjekur turmën për komoditetin e vetë. Meri Gjini, përshëndetje.